Besimtari I vërtet nuk humbet kurrë, sepse çdo gjë që I ndodh është një formë e mëshirës së Allahut. Kur ai përballet me sprova, ai e di se ato janë pastrimi I shpirtit dhe ngritja e gradës së tij. Kur merr dhunti, ai falenderon me zemër dhe kur sprovohet, ai duron me bindje se çdo gjë që Allahu ka caktuar është për të mirën e tij. Kjo është forca që e bën një besimtar të ecë përpara në dritë në zemër edhe në errësirat e jetës.